Hajde. Nu mă tregu një rast, që së shtia jam i po është shumë fani. Hajde, e i kujt? Është një rast i një familjore. Okej. Okay. Edhe, a i pakën mosh, edhe punën si taksi kështë, edhe një ditë për i ditësh në zebra e shkel një qik. Ti për pak. Po dhe që shkel, ashtë dhe sa jo del në moment fundit edhe e shkel. Që shkelet njëri pak? Edhe del që për jashta, po del për i kjerën, dhe nalë kjerën. A je vrojë, dit a je vrojë, ju nuk jem vrojë, që vish pakon për jashtë, ki qore pa orë të njëko, e merë me zërë me qute njëko. A jo të rezistu një mirë, o jo si e mirë ti ki morë gjithë qyshtë të njëko. E merë nejse, e qënë të njëko në mërgjensë. Jo të datim dhe merë në kontrolën nëse nuk është mirë. Gjë që ka, o, mirë, jam veç pak më ka prikë, po ju ka tirik më më kontrolu, edhe kontrolën nëse ju ka tirik. O, veç pak më ka prikë. E dhe nejë që e morë në ta me kontrolu, edhe mjek që dojnë, okej, okay, për pak që t'ka shti, po ti që së ndoborë, nëse kështë mirje. E dhe rafisht, ata mjek të kontrolu, këj dëndë në koridor, kur këthejhet, e harën ftyrën asoj qikës, edhe i përzijet me një tjetër. Edhe i shkoni afrohet një mjekut nga të dhe i mjeku dhe që qitë recetë të ti marë që të borna. Oh, edhe i shkoni kopë recetë, që gjëndë dhe burri asaj tjetërës një kopë recetë, dhe të zotë një, a e ke shkill, ti e kom shkillu në. Po të more nuk i ka shkill, dhe të gruja jam. Po të jo, dhe të ne e kom shkill, të po, ti e thëtë shmë nëshmi apagu, dhe të ne e kom shkill. Dikur ka fundi ata së në morën vesh, kur që shqit nuk mujnë mu marë vesh. Ka fundi rastisht e qika që e ka shkill, për një me vjenë, o, zot mund, ke shkill, një këto, po i që lej një zitë. O, një me shkill një këto. O, zot. Hajde që... Dhe më thonë ma në fund zhivët problemi, dhe të këtë të batë batë. Vesh për para mendoj se ajnë buri humbun komplet, që 100% ka qenë në një situatë mos vetë. Mirë, shëqër që pas ka shkel pa, edhe diska tjetër, ka mujtë hëqë. E ditë, se dëgjova ma erët, kurse që gjatë programit që shtetë vitit rritë kanë hu punëtur së një këtë qëtë. Vrejt, herë, gjithë qësh një nuk është të kështë gjirimi vitit rritë që po flasë. Ata me siguri e kanë po atë postinë që punëtur të mirë është zërë me i gjithë, kështë që mu të shkështë. Ej, përshëndet e konjusën, të alëm të rëmë. Alëm dere që në atyre. Ajde, të gjovë, të